Po, edhe për shembull këtu ta jep dikush një kompliment dhe nuk e merr fare për bazë. Po, se duke s'ku fatar e nëse këtë ta edhe këtu... Edhe do që është ashtu, nëse që ditë. Po, edhe kur ipen, ipen shumë pak, edhe kur ipen, ipen me tendencë në është ta. Dhe me të në gjithë që thuhet këtu është problem të hapesor. Unë ta kam tanë që të më kitu des nga ato që të përgëdhelin, sa ato që... Italianët i përdojnë dhe sot atë dojnë stinë. Nuk... Shumë nuk është se jam afruar me ditë, ashtu. Nuk është... Në jo nuk është mirë, po po afrove të shgënjesh, është pas më në shumë. Jo, së nuk i kam qef të afrove. Sa më mërzit. Kështu... Qa më pëlqen mua beti, kështu më shumë që bëj. Sa i përket më shumë, është Gresa. Me ty, me jo që kemi fol. Se... Nuk di, për shembull Xhuli është ajo që të pyetë, të pyetë, po një gjë është ashtu për ti, vetëm që pyet. Gjysëm për të ndër ty. Edhe më pëlqej shumë që pyet. Do të thotë kush të pyetë, se kjo që pyet. Fustan, dy gjete ti sem një i fustan. Ata u ftes për fustanin, të shumë e të në kusht të pyti, se kësë për